Çka do me thanë nëse dikush therë pul të zezë për ty nëse ke pas magji? Veprime të tilla zakonisht i bëjnë magjistarët për t'u afruar tek shejtani. Allahu na rujt. Dhe therrja e diçkaje për dikë tjetër përveç Allahut është shirk. Zoti na rujt. Rukjen boje me Kur'an, boje me lutje që ka bo profeti alayhis salam. Ndërsa shpikja e gjërave të ndryshme në fe janë të refuzume. Kush shpik diçka në çështjet e fesë, pra që nuk ka në të bazë, ajo është e refuzume. Kështu kuptohet prej hadithit profetit alayhis salam. Kur ne therim diçka, e therim për Allahun. Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e botrave. Therja e diçkaje për dikë tjetër përveç Allahut është shirk. Zoti na rujt. E veprime të tilla, jo marrja e rrobave të dikujt që është i prek nga magjia, jo flokët e atij, jo ujë xhenazje, jo dhe varresh, këto janë vepra magjistarësh, jo therja e një kafshë me një ngjyrë të caktuar për shejtanin, Zoti na rujt, të janë punë magjistarësh. Lexo Kur'an, lutju Allahut të lartësuar me sinqeritet. Zoti i gjithësisë është ai që shëron, jo magjistarët.